Kom bleda të, kom venet si e me taliokin. Hajde për hajra doj. Pa shfar për hajrit hamomet. Me stretin tha, atje një herë viti i hinuit krejt qytetit edhe ta meruit. Qysh me maru shpinën atë? Shumë e thjesht mëre. Dhe që kontakten ton derin pëtyshin. A e ko firme se do të i marë kë konstruktion. Për qatë vend, për një venizime, për që si senë ma të forskije. Dash, rrë në vend. Ndash ta marën pejt të meni dhe e rejt e aj knu o si nada, dhe që që jëm i shpi. Po ta përpënoj ka me anije, pro e me qizme. Po doj, qashtë, po qashtë. Qore nuk kom për martu e me stretin kim. Se? Se gjëna, ta nuk e njohin kërkën edhe asni qik nuk e aprohet. Edhe kuj kesh bëll. E ti përja bon gojnë doja, ti për mërzitësha. More për rrën para lokali për pingut qikat, kip me shterim të me hu. Ja be ke njona. Ti të kakes në kërpela Ibrahimit. I gjuj ke me fora. Ja bëjke një qikës, unë e më firmash, kjo firmash të jemja. Hajde në lokal t'i dho peser. Ja va, aja bëndo, aja bëndo. A ki king një kamien në ma gjep? Qka kamien? Kam i blenja 400 karika, ta ne i shes, ma dhe jo dhe ma shtrejt i shes. Kujna mërë ja shetë që i të thoma? Mërë e lëtë kjoja, ko që ta është me zjedh kretorin? Ata që është i bëj zjedhit. E ka një fajë ritoni shumë interesant, gjuhën me karika, rehen me zveti. Shkoj dhe me mantila, një hypë mi tavolin, një reshë ploka dhëtë. Shumë interesant festojnë, fa diqysh, ma të ndryshë me kam pak festen. Ja, që është edhe. Ta një masi që të zhevet kryetori, reshë ploka edhe festojnë edhe gjithë shka këthejet normalitet. A që unë e kësha po kryetorët në dëkës, astrit haroqin. Kën? Astrit haroqin. Astrit haroqia është e. Pa njerit është aje vesh loj fjallës është kjo. Ane, ane. E pëse king, unë t'i speshenëm një parti, unë t'i dhe në streti. Ishe bo minister i financave, në streti i trektis, se për t'merët me trektije me shqitjet të lokalit, ishte. E unë e kësha morë ministri në infrastrukturës. I kësha dhëmë të ndera t'y në dektel e, këse t'y në, a diso maqina, diso hilta t'i kanë ata. Ma shumë i kësha vijëllën aty në se që këshë morët a porët për i neve. Ja, ti pa. Zvitër e këshë bëktuhen. Pa, pa, ti e këshë bëk. Ti e këshë bëk. A ma kemë? Rritë nuk bënë me morë ministri që që kanë bëhet aty për bora. Eh, mërë e edhe i kësh. Minister e edhe i kësh.